Edicioni 11 i festivalit të filmit Fair Film ka përfunduar të shtunën brëma. Ky festival që ka karakter garues, mlodhi 62 filma nga e gjithë bota. Drejtoresha ekzekutive e këtij festivali Shkëndija Azemi tregoi se gjithçka ka shkuar sipas organizimit, teksa mysafirët patën mundësinë të njihen me kulturën e traditat në Ferizaj. Azemi ka treguar se interesimi i qytetarëve për ta ndjekur këtë festival nuk është i kënaqshëm, teksa thekson se çdo vit ka pasur rritje të audiencës për dhe mprej vitit para prak. Kanë qenë gëgja do ditë nga rkune, plot 5 ditë që jemi morë me pjesën e festivalit filmit, po kryesisht mirë ka shku, tu e morë parasysh edhe pak periudën e shkurtër që kemi pas për me u përgadit, mirë, shfoqjet filmave, që që kemi cikë edhe maherët në dy kinemate improvizune në të otre shqitit e Adriana, të Ferizajt edhe në galerinë e arteve, mirë shumë, janë shfoqë, do me thamë, filma me metrash të shkurtër, me mesazhe të ndryshme që na kanë shërby gjithë se cilit për atyre që kanë qenë dashamirë të filmit edhe që kanë pas mundësin më ardhë me indjek prej se afer me. Për pos shfoqeve të filmave kemi pas edhe vizitat të ndryshme në rrëtina në Ferizajt, po edhe më gjërë. Mirë, mysafirët kanë pas mundësin me undjek, po menoj me po të me thonë me unjoft me kulturën tonë, me tradita tona, bashkëbisedime, eksperiencat ndryshme, ka qenë numri pak i vogël, po tu e krasu me viteve tjera, numri vesh po shkon të urrit. Kemi nevojë normalisht ma shumë se me u shfaq filmat, me njerëzit me i pa ma shumë, me indjek për safër, mi se ka mesazhe shumë të ndryshme që e di që për një me kishmi u shërby njerëzve, gjithë se cilit që i kish ndjek filmat. Çmimi kryesor nga ky festival u fitua nga Daniel Ava me filmin Human Game. Çmimi special, do me thonë, ka qenë filmi The Human Game i regjisori Daniel Ava, i cili veç ka qenë këto. Kjo ka marrë çmimin special, prej se cilës kategori normalisht janë zgjidhë çmimet më të mira, ka qenë edhe çmimi i medjave. Mirë shumë, kanë qenë, e di që juria i ka posë ndoshta paka shumë fështirë me vlerësu se cili film e ka posë rëndësine vetë dhe kanë qenë të, do me thonë, të punu në mirë, kryesisht mirë. Ky festival u financua nga Komuna e Ferizajt dhe u mbajt nga 2 deri më 6 maj.